tërkohen po ashtu, nëse jo tani, po shojmë që vinë qytetarë të ndryshëm për të respektuar me pietet heroizmin, gjakun, lirin, sakrificën e gjithë familjes Jashari. Është një muaj ku që të gjithë shqiptarët objektivisht nderojnë dëshmorët, përkujtojnë ata, lutën për ta, i falenderojnë me shpirtë me zemër, heroizmit e tyre, rrethonave që kemi sot të lirë, sepse unë i takon një brezi që kam jetuar edhe tiraninë e kësaj kohë dhe lutëm që askush të mos e përjetoj më atë. Po natyrisht nuk do të jetë vetëm 17 shkurti ose 28 nëntori këto dy festa që neve duhet vim këto dhe të frymëzohemi dhe të nderojmë dëshmorët tanë. Unë mendoj që çdo ditë duhet të jetë frymëzim dhe nderim për dëshmorët tonë për lirinë që neve sot po gëzojmë. Ndoshta në prapa vijatje, në brapa kolegu kamerman na sill të pamjen, në brapa ku janë duku pre dëshmorët në varezat e këti kompleksit të çmuar historik. Po, natyrisht, edhe kjo do tjetë frymëzuese, si që thash, unë jëmë gjenerat e pas luftës, edhe unë mendoj që edhe bashkëmëshatarët e mi do të dvinës këto është. Numëri vizitorve është, më vjen mirë të them që është jashtëzakonshëm, gjitha ne i ku jetojnë shqiptarët. Këto, në rajon, në diasporë, kuto që kanë mundësi, natyrisht, që ardhja këtyre e se cili këto për t'i nderuar dëshmorët, është nderim në rend të parë për ekzistencën e tyre që janë të lirë. Natyrisht, por disi e kam një përshtypje që këto gjeneratët e pas luftës nuk janë disi, si me thënë, të etur për me e njoftë të kalumin tëmë, por unë mendoj që pa e njoftë sporit kalumin tëmë nuk mund të shkojmë drejtarën, sepse kalumja ju në është frëmzim për të ardhmen. Po e mbyllim me këto, po. Në vigjilet këtyre tre datave të rëndësishme që korespondojnë dhe që lidhen njëra me tjetrën, që përfasojnë historinë epokale të shqiptarëve, duke mos shmangur këto as nëntorin historik të Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Natyrisht, unë një mesazh përfundim kam që vetëm uniteti ndërmjet nesh mund të na çojë përpara. E po tani jemi shqiptarët në vitin 2023 në Ballkanin Perëndimor asnjëherë nuk kanë qenë më faktori i rëndësishëm politik në pikpamje të ndikimit që kanë sot në Ballkan, por ç'ti bëjmë, na ka kapur një val përplasjesh midis neve dhe ç'ti them, rezultati i pluralizmit, edhe këto duhet t'i kalojmë, duhet të ngjimi edhe me sharje, me fyrje, me butallaçe ndryshme, por e rëndësishme është që të kemi një lulëzim më të madhë të demokracisë, një për të mërmbushur idealin edhe të legendarit të ikonës tonë të lirisë Adim Jasharit, të bashkëluftarëve tjerë të rënë, të atyre që janë sot që kanë shpëtuar fatmirësisht, sepse kontrata atyre ka qenë lidur me vdekin, kur kanë qenë luft, edhe familjarëve të tu, kanë pasur kontrat me vdekin, gjitha ta që kanë shkuar në luft. Po, spore e kanë mendu vdekin, pikrisht. Se kanë shpëtuar, tash nuk mund t'i malkojmë, pëse kanë shpëtuar, si që mund të kërkojnë, ose si që mund të presin disa, por e rëndësishme për Kosovën e vitit 2023 është të haproj me zhvillim ekonomik dhe me sektor të tjerë që i bën njerëz krenar për tjetuar në Kosovën krenare të sotme e të nesërme. Pikrisht, e ne për gjitha ta që punan djekin edhe njëherë për së fundi urojmë që spari, si që thashe edhe njëherë, dohet një unitet mes njëve, si do mos kundrejt Sërbis, agresorit, edhe mos të harrojmë edhe së fundi me përmend edhe agresionin e 24 shtatorit. Pikrisht, spari prekazi edhe së dyti agresioni i 24 shtatorit do të jetë një piknisje për njeve që t'jemi soma unifikuas. Po, mesazh i mirë, por politikanët dinë të bëjnë dhe kanë telekomandën në dorë, bëjnë matematika. Pikrisht, atë. Dhe në fund, në demokraci, zgjedhjet janë masi i një kostoje të tillë. Për ata matematicientë për konsum votosh. Pikrisht, edhe teksa ishte duke fol për këtë fundit mbron ndërmend edhe vitin e kaluar fjalimi
ndërmat njët mund të them i pas luftës në kuvendin e Republikës Kosovës që pa të bërë bacar i fat para kuvendit të Republikës Kosovës. Që bërë tire për unitet, bëhon e bashk. Ajo që bëhon e bashk. Fiks ajo që thash edhe, si me thonë, po i ndjek edhe hopat e bacës rejfat në këtë qalimin e ti që jash zakonisht më pat pëlqy shumë edhe uniteti ajo që na vynë edhe mos me i harru të kalumën tonë. E kur jemi të kalumja këtë fare në fund të ndëruar shikus, kjo 28 nëntor po shënohet pa kreret e UÇK-s, pa bashkëluftarët e Adem Jasharit, që sot padrejtisht, si pas kritikve, edhe si pas zërave të arsyshëm, po mbahen të izoluar në tribunalin e Hagës, një entitet juridik këj i themeluar nga vetë Kuvendi Kosovës në vitin 2015 në pretendimet e akuzave të Dik Martit për trafikim organesh, por tashmë procesi nuk lidhet me trafikim organesh, nuk lidhet në fakt me asnjërin prej atyre pretendimeve në kuadrin e rezolutës që u aprovua në Këshillin e Evropës, që vijoi pastaj me Parlamentin Evropian, me detyrimet për Kosovën, por në vitin e ardhshëm kritikët e sistemi drejtësis të asaj drejtësie të mbyllur, jo transparente në Hagë, besojnë shumë që procesit dhe mënyrën si po vijan atje, ata do t'i gjejë së shpejti në Kosovë dhe nga këtu përshëndetje për presidentin Thaçi, kryetarin Veseli, kryetarin 10-in e UÇK-s Selimi, zërin e lirisë e Kosovës Jakub Krasniqi, për gjithë të tjerët që përmbahen në një proces të diskutueshëm në pikpamjet e transparencës, të administrimit provave dhe të ndarjes drejtësisë.